Do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin tonë Ergjys Gjençaj nga Kryesia e Kuvendit. Ergjys, të përshëndet, cilat janë disa nga diskutimet që do të mbahen në këtë mbledhje të konferencës së kryetarëve? Renaldo, përshëndetje. Konferenca e kryetarëve, e cila pritet të nisë pak momente më pas këtu në Kryesinë e Kuvendit, do të diskutojë pikërisht mbi dy kërkesat e opozitës për ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve të ditës së martë u ra dakord parimisht mes majorancës dhe opozitës për ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare, atë për sa i përket kontratave publike në shëndetësi, për sa i përket sterilizimit dhe check-up-it, si dhe komisioni hetimor parlamentar për të dhënat personale në sistemin Teams. Janë dashur disa ditë për të arritur një dakordsim mes socialistëve dhe demokratëve për sa i përket objektit të hetimit. Fillimisht ishte vendosur që konferenca e kryetarëve të zhvillohej në orën 13:30 të ditës së mërkurë, por siç duket palët nuk ka arritur dakordsin mbi objektin dhe hetimit, edhe u zhvendos kjo mbledhje e konferencës së kryetarëve pikërisht sot në orën 16:00. Palët tashmë kanë rënë dakord mbi objektin e hetimit dhe mbetet vetëm zyrtarizimi, formalizimi i ngritjes së këtyre dy komisioneve hetimore. Në fillim do ketë një dakordsi në konferencën e kryetarëve, e cila më pas do t'i përcjellet seancës plenare. Për sa i përket dy komisioneve hetimore parlamentare, së pari, Komisioni Hetimor Parlamentar për Shërbimin Publik në për të sterilizimit dhe të check-up-it në shëndetësi do të hetoj kontratat publike mbi sterilizimin. Ndjes, Renaldo, mbi sterilizimin dhe check-up-in, si dhe zbatimin e tyre. Ndërkohë që Komisioni i dytë hetimor për të dhënat personale në sistemin Teams do të hetoj shqyrtimin e çështjeve të lidhura me kontrollin e veprimtarisë së institucioneve të ngarkuara me mbrojtjen e sistemit Teams, si dhe vlerësimin e nevojës për marrjen e masave administrative apo ndërhyrjet ligjore në kuadrin ligjor për sa i përket sistemit Teams. Mësohet se është rënë dakord që të dy komisionet hetimore parlamentare të kenë një mandat prej 4 muajsh. Secili komision do të përbëhet nga 15 deputet, ku shumicën sipas ligjit të komisioneve hetimore do ta ketë majoranca, pra 8 deputet do të takojnë majorancës socialiste, ndërkohë që 7 deputet e tjerë, përfshirë këtu edhe kryetarin e komisionit hetimor parlamentar, do t'i përkasin deputetëve demokratë. Mbetet thjesht të themi një zyrtarizim nga konferenca e kryetarëve për këto dy komisione hetimore pasi palët mbrin në mbledhjen e konferencës së kryetarëve me një dakordsi për ngritjen e këtyre komisioneve hetimore. Siç thash, zyrtarizimi do bëhet në seancën plenare. Seanca plenare, sipas kalendarit të punës së kuvendit, pritet të mblidhet më datë 21 mars, pra të njëjtën e ardhshme. Por nuk lihet më njan apo nuk më njanohet mundësia e një seance të posaçme parlamentare, ndoshta ditën e anë. Gjithsesi, konferenca e kryetarëve do të miratojë sot me shumë gjas, sepse kishë rënë dakord tashmë ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare. Ergjys, ka patur një shtyrje të mbajtjes së kësaj konference të kryetarëve, ka patur diçka në një mosdakordsi të momenteve të fundit, pasi siç ti e the, çështja është dakordsuar më herët. Pse ndodhi kjo shtyrje e mbledhjes së konferencës së kryetarëve? Renato, konferenca e kryetarëve u mblodh për herë të parë për sa i përket këtyre dy komisioneve hetimore të martën, ku patëm një dakordsi në parim mes majorancës dhe opozitës për ngritjen e dy komisioneve hetimore. Megjithatë, ditën e martë në konferencën e kryetarëve u vendos që palët të diskutonin mbi objektet hetimore të këtyre dy komisioneve hetimore parlamentare. Fillimisht ishte njoftuar që mbledhja e konferencës së kryetarëve do të zhvillohej ditën e mërkurë, por palët në pamundësi të gjetjes së dakordsisë mbi objektet e hetimit të dy komisioneve hetimore e shtyn dhe në konferencës së kryetarëve. Pra gjatë këtyre ditëve ka pasur shumë kontakte mes përfaqësuesve të majorancës dhe opozitës, mësohet se të ngarkuarit, të themi, për sa i përket këtyre negociatave për objektin e hetimit nga ana e majorancës ka qenë kreu grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi dhe deputetja socialiste kryetare e Komisionit Parlamentar të Ligjeve Klotilda Bushka, ndërkohë që nga ana e opozitës negociator për sa i përket gjithmonë objektit të hetimit për dy komisionet hetimore parlamentare ka qenë kreu grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi dhe deputetja demokrate Jorida Tabaku. Pra, janë dashur disa ditë për të arritur këtë dakordsim mbi objektin e hetimit, çka ka detyruar edhe shtyrjen e vendimarrjes pra dhe mbledhjes së konferencës së kryetarëve. E qartë, Ergjys, falenderoj për këto informacione. Do të vijojmë më tej me